Krista, si dy... Dhe ja ku rikthehemi. Rikthehemi po si dy dashamirës pasionant të ushqimit. Çfarë mund t'i bënim ne asaj tepsis? Plot të përplot me fli. Lani për një orë. Për një orë, thua, unë mendoj pak më shpejt. Bëj shaka, sepse ajo ka vështirësi që është pak më shpejt. Sa e mirë është deri diku, është e pak e rëndë nëse. E rëndë, po, nëse përdorim të tërë. E konsumon më shumë se ç'duhet, pra e kalon limitin duhet. Gjithsesi, të shkosh në kukës tani dhe mos hash fli. Nuk ja del dot. Madje unë duhet të them Besianës, unë Besianës herën e parë kam kërkuar qershia, tani do të them hajde na si fli. Por e di që ajo do më bëj ftesë që të shkojmë ne në kukës. Do shkojmë ne kemi premtuar që të shkojmë. Të ham fli. Por do ndrojmë tem tashmë. Ndrojmë tem sepse tashmë do të kalojmë tek një tjetër situatë, një tjetër temë. Në fakt, duhet themi që duhet jemi vigjilent. Tashmë sezoni veror po nis. Plazhin e kanë nisur shumicat për njerëzve, por diçka që ne neglizhojmë është kujdesi ndaj lëkurës. Dhe rrezeve të diellit, pra nuk e vendosim atë SPF-n ose atë kremin mbrojtës, sepse na pëlqen të nxjemi pak jo që ditët vetëm... e para ta marrim më herë atë ngjyrën. Un jam vetë rasti që e bëj ndonjëherë këtë gabim dhe në fakt nuk është gjë e mirë, por për këtë do të konsultohemi sot me dermatologen Migena Vargu. Migena, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit. Doktoresh, faleminderit që erdhët këtë mëngjes me ne. Faleminderit juve. Sezoni veror po nis, siç e thash pak më parë. Sa koshqen jemi ne për rrezikshmërinë që na japin rrezet e diellit në lëkurën tonë? Po. Tani, për sa i përket kujdesit që ne duhet të tregojmë gjatësinë së verës, kuptohet gjithmonë flitet, gjithmonë jepen këshilla. Megjithatë, ripërsëritja asnjëherë nuk është e dëmshme. Duke qenë që vim nga një stinë e ftohtë, kuptohet që rrezatimi diellor ka qenë më i pakët. Me ardhjen e sinës së verës, dëshira pastaj për të shkuar drejt plazheve, drejt nxirjes, kuptohet është e madhe. Por dhe kjo gjë duhet bërë me kujdes, me mas, sepse jemi përpara faktit që lëkura është në një status të papërgatitur akoma për të suportuar më njëherë këtë ndryshimin klimaterik, pra të rrezatimit diellor. Ka një grup mosh të cilët duhet jenë akoma dhe më shumë të kujdesshëm gjatë ekspozimit në diell, ku futen të dy ekstremet, fëmijët dhe moshat e treta, por shumë kujdes duhet të kenë dhe individët të cilët kanë predispozit për të bërë nishane ose që kanë aktualisht shumë nishane në lëkurën e tyre. Këtu flasim për individ të shëndetshëm. Pastaj nëse do të flasim për persona të cilët kanë tashmë një patologji kutane ekzistuese, patjetër, dhe ato duhet kenë një kujdes akoma dhe më specifik për të mbrojtur nga rrezatimi i tepërt diellor. Po, doktoresh, a cilat janë sëmundjet që shkaktohen nga rrezet e dëmshme ose të tepërta të diellit, sepse kam përshtypjen se ka një sër apo jo? Po. E para gjës, kuptohet, është ajo që ne themi djegja nga dielli. Në momentin kur ti ri me një minutazh të tepruar direkt në një rrezatim diellor në orarin pik, pa tjetër, ajo e para gjë që shihet, ose që ndjehet nga të gjithë, është djega e lëkurës nga djeli, që është një inflamacion i lëkurës, kuqe e lëkurës, entje, dhe nga një herë imiton edhe djeget e lëkurës, që janë djeget e shkallës parë dhe të dytë. Këshillohet gjithmonë për çdo individ, por gjithmonë e vëtheksin tek fëmijët, sepse lëkura e tyre është shumë delikate, shumë e papërgatitur nga po themi një mekanizëm mbrojtës që e ka i rrituri, sepse në fund të fundit nxirja e lëkurës çfarë është? Është një mekanizëm mbrojtës që bën lëkura kundrejt rrezeve të diellit. Aktivizohen melanocitet, prodhojnë melaninën, fillon ajo nxirja e lëkurës që bën kthimin e rrezatimit diellor mbrapsht. Pra është një mekanizëm mbrojtës i vetë trupit kundrejt rrezatimit të diellit. Këtë mekanizëm fëmia nuk e ka të forcuar. Ajo, si thua, rregullohet me rritje. Për këtë arsye mbrojtja më e madhe duhet bërë ke fëmijët. Patjetër dhe për gjithë grup moshat e tjera, por në këtë grup mosh akoma dhe më shumë. Duhet të theksoj që rrezatimi diellor përbohet nga një spektër rrezesh, ku janë rrezet UVA, UVB dhe rrezet të infrat kuqe. Gjithmonë po të dëgjosh dermatologët të domethënë rrezatoni ose merrni rreze deri në orën 10 të mëngjesit. Orën 11 të mëngjesit dhe më pas në periudhën e mazdites, mbas orës 4 të mazdites. Kjo për faktin se në këto intervale mbizotërin rrezet UVB, që janë rrezet të themi më të shëndetshme, janë ato të cilët neve na japin dhe ngjyrën. Kurse mbas orës 11, pra në intervale 11 deri në orën 4 të mazdites mbizotërin rrezet UVA,
të cilët ja shkaktare dhe përdjegjen e lëkurës. Dhe ja shkaktare pastaj me qënëse dhe përtojnë në, po themi, në shtresat më të thella të lëkurës, në membranat, në këto qelizat bazale të lëkurës, ja apin dhe dëmtime që janë dhe përgjese pastaj dhe për kancerat e lëkurës, për melanomat e tjera me radhë. Prandaj, i vjetë tek si gjithmonë kujdesi që ekspozimi duhet jetë në këto orare, kuptohet dhe në këto orare, ky ekspozim nuk duhet jetë i egzageruar, duhet jetë të bëhet gradual, me një rritje të kohës së ekspozimit nga dita në ditë, dhe kuptohet dhe me kremrat mbrojtës, specifikisht si pas llojit të lëkurës, tipit të lëkurës që kanë çdo individ. Po, por, doktore Shakimi, në fakt edhe persona që nuk nxihen do të mjaftueshëm, pra sepse digjen më njëherë, mbas edhe me kremin mbrojtës sërish nuk i bën punë, pastaj kemi edhe persona, unë për shembull të këta persona që deri diku nuk është se kam shumë nevojë për krem mbrojtës, pasi kam një lloj lëkure që fillon dhe nxihen më njëherë në ditët e para. Atëherë, pjesa më e madhe e individëve i përkasen grupit të tretë të lëkurës, ndarë në grupi parë, i dytë, i tretë dhe i katërt të lëkurës. Grupi i tretë të lëkurës është ajo që është pjesa më e madhe, po themi, e popullsisë, që ti del në diell, ekspozohesh dhe nxihesh normalisht. Pastaj tipi 4 të lëkurës është tipi me lëkurë të errët që ka pigment, që nganjëherë ti thua dukesh sikur ke qenë në plazh, kurse tipi i parë dhe i dytë tipi i parë janë ato individë që pothuajse e kanë pigmentin të munguar, kur këtu janë albinët, ata që për shembull kanë dhe lëkurën shumë të bardhë dhe pigmentin e flokëve të bardhë, pranë pothuajse u mungon pigmenti. Dhe e dyta, domethënë grupi i dytë janë individët të cilët janë bjond, sy bëqielli, me ngjyrë të kuqe, me çuka. Dhe këto janë, domethënë dy grupet e parë janë grupet më të rrezikuar për të bërë djegje dhe për të mos bërë këto mekanizme kompensator të lëkurës për prodhimin e melaninës dhe nxirjen e lëkurës. Pjesa më e madhe e popullsisë hyn ke grupi i tretë. Dhe prandaj në përgjithësi njerëzit shkojnë në plazh, marrin rreze, nxihen, kuptohet kur kjo marrje bëhet me kujdes, që të mos shkaktohet djegja, sepse në rast se ti e merr këtë rrezatim më një herë, fillon djegja, skuqja, rrjepja e lëkurës dhe nuk bëhet ajo nxirja uniforme që dhe reziston në kohë. Po, për këta persona të grupit të parë, grupit të dytë, cili si është afati i tyre kohor më i mirë për të qëndruar? Duhet të vetëm gjëzë të largohen apo duhet vinë pas dite? Por dhe për personat e grupit të dytë, këshillohet që të rinë vetëm në hije. Dhe më thënë, mos ken ekspozim të drejt për drejt në djelë. Në asë një moment, asë pas diteve që... Gjithmon, më i mira do ishte të qëndrojnë në hije, ose të përdorin për afate të shkurtra që të ekspozimi, sepse përveç se ekspozimin në plazh, ne kemi dhe ekspozimin në jetën e përditshme. Po, në djelë. Pa tjetër duhet të mbrojnë me faktor mbrojtës maksimal. Flasë për grupin e parë dhe të dy. Po, sepse asë njerë nuk nxihen, gjithmonë kanë skuqe, gjithmonë kanë djegje. Dhe kuptohet kam predispozit për formimin e karcinomave të lëkurës dhe pasaj të nishaneve të cilët duhet jenë të kontroluar me kohë. Kurse grupi tretë pasaj është një grup që pa tjetër do të ketë kujdes, por të do më thonë nuk ka rizishmëri në ishtë lartë të kërë dy grupeve të tjera. Doktoresha, me djelin që i cilë është akoma dhe me i dendur, ka më shumë shanse edhe për kancer të lëkurës? Ka disa loje kancerash? Çfarë kujdesi duhet kemi, cilat janë simptomat e para lidhur me të, nëse mund të na tregoni. Atëherë, deri tani fola më shumë për rrezikun nga dielli të grupit të parë, moshës vogël, por tani në diell duhet kanë kujdes edhe mosha e tretë. Sepse vetvetiu kanë një plakje të lëkurës, një tharje të lëkurës, një akumulim të rrezatimit diellor në lëkurë gjatë viteve të jetës. Dhe në këtë moshë, në moshën e tretë, po themi janë shumë të shpeshta keratozat, të cilat neve i quajmë keratozat senile ose aktinike që vijnë nga dielli, janë dëmtime të lëkurës, të cilat vijnë nga rrezatimi diellor. Janë zona si të krustëzuara, si mekore, pak si kafe, në qoftë se i keni vënë në zonën e kokës, në zonën e kurrizit, zakonisht tek individët e moshës së tretë. Në momentin kur këto individ nuk mbrohen nga dielli në këtë periudhë, mund të bëhen shkak që këto gjendje që ne i themi ne prekanceroze, se nuk janë gjendje kanceroze të mirëfillta, të kthehen pastaj në karcinoma të lëkurës. Prandaj i bëj thirrje edhe moshës së tretë, që të ketë kujdes tani në verë në ekspozimin e pambrojtur në diell. Mund të mbajë një kapele kur ekspozohen në ambientet e bregdetit në plazh, mund të veshë një veshje të çelët në mënyrë që
të gjitha këto po themi gjendje prekanceroze të lëkurës të kenë të mirë kontrolluara dhe të mos i japë të themi premisa për të shkuar në forma të tjera të dëmtimit të lëkurës. Sa të pastaj, më falë, çdo njeri pastaj kuptohet në periudhën e verës, ne të gjithë kemi nishane, po. Të cilët janë nishane që disa mund t'i kenë të lindur, dhe një pjesë e madhe janë krijuar gjatë jetës, kuptohet premisë për krijimin e nishaneve është rrezatimi diellor, për individët të cilët kanë një numër të madh nishanesh, gjithmonë këshillohet që para periudhës së verës, para ekspozimit në diell, ti kontrollojnë këto nishanesh, ti shohin. Dhe më pas, në pas varimit të periudhës së verës, 3-4 mujorit që neve frekuentojmë plazhet, të rikontrollojmë përsëri, dhe kur them të rikontrollojmë, nuk është e thënë të shkosh tek mjeku, por vetë të bësh një fotografim të vetë trupit, të zonave kur ke nishanet, nëse janë shfaqur, për të parë nëse nishanet kanë ndryshuar, apo ty të ka dalë një nishan i ri, dhe në këtë mënyrë ke edhe veten në kontroll. Doktoresha, është vërtet pra që deri diku për personat që kanë shumë nishane në trup, nëse ekspozohen shumë ndaj diellit, i shtohen edhe më shumë? Atëherë, fakti që kanë shumë, do të thon, ka shumë nishane, do të thotë që ka një predispozitë gjenetike për të krijuar nishane. Përgjithsisht një individ i cili ka nishane të shtuara në trup, do ishte çudi që familjarët e tij të thonte nuk kanë. Do të thon, është një predispozitë gjenetike. Është trashëguar. Që kuptoj një predispozitë gjenetike bashkë me ekspozimin në diell, çon në rezultatin e shfaqjes së tyre. Patjetër gjatë gjithë jetës nishane të reja dalin. Por, po themi, në melanomën, e cila është kanceri më i rrezikshëm, mund të lindë në nishane ekzistuese, pra një nishan ekzistues mund të transformohet në melanom, ose mund të lindi direkt si e tillë, si melanom. Prandaj duhet patur kujdes, sepse njerëzit të cilët kanë më shumë nishane, kuptohet janë më të riskuar për të patur këto ndryshime të themi jo të mira të nishaneve, gjatë periudhës ose ndër vite që ekspozohen në diell. Dhe ne do ndalemi pak tek diçka që ne e bëjmë në kushte shtëpie, vajin ton, vaj ulliri me lëng karrote për tu nxirr. Po. Por duke qenë se ne përfundojmë ndonjëherë edhe në djegje, përdorim dhe kosin. Po. Sa efikase janë këto? Tani, këto janë metoda, themi, që janë praktikuar, dhe unë përpara se të bëhesha do më thënë dermatologe, i kam ditur dhe mendoj që prapja metoda është shumë të mira, prapja metoda është shumë të mira, sepse në fundit vaj nuk është asgjë të keqe nuk bën, ka elementet e ti ushqys, vaj u lirit, po themi, dhe është një, po themi, një komponent natural që si bën keq, më falë lëkurës. Përsa i përket kosit, me sa kam dëgjuar, unë ka atë efektin e vetë anti-inflamator, dhe jo më kotë vendoset në këto vatrat e djegura, përsa ko, do me thëmë, populli ka të reguar që këto janë efektive, unë nuk mund të temë absolutisht që mos përdore, pa tjetër janë metoda populore që asë njerë nuk umbet vlera dhe kanë vëndin e vetë që mund të përdore. Si doktoresha mund të hidratojmë lëkurën tonë? Ju e thatë me kremra, duhet kemi një kujdes më shtuar, do që ndrojmë në hije, si që thatë dhe ju, cilat janë këshillat që përdore më shumë? Atër, e para gjë që duhet kemi kujdes për lëkurën, gjitho grupë mosh duhet ketë kujdes hidratimin në radhë parë me lëngjet naturale, ku më i miri është uji. Pra të pim një sasin të madhë, pak rreth 2 litra në ditë duhet të konsumojmë ujë, sidomos në periudhën e verës. Kuptohet ushqimet pa konservant, ushqimet zarzavatet, frutat. Pra kjo është kryesorja për të patur një lëkurë të shëndetshme. Në periudhën e verës, meqense vetë rrezatimi diellor mund të shtojë një farë tharje të lëkurës, një farë rrjepje të lëkurës, mund ta ndihmosh me disa produkte pastaj dermatologjike me një përmbajtje të vogël ureje e cila e zbut lëkurën nga kjo tharja e saj. Pastaj kuptohet, siç e ndihmojmë me ushqime, duhet ta ndihmojmë lëkurën dhe me hidratimin nga jashtë, me kremra hidratus, por unë do vëja theksin që të mos të prohet me produktet dermokosmetika. Sepse në fund të fundit të gjithë kremrat janë përbërje me kimikata. Pa. Nuk mund të themi që ka kremra natural, sa do natural tjetë ai krem, përsëri ka ato përbërësit e vetë, lidhësit, ngjyrusit, aromatizusit, në fund fundit janë kimikata. Dhe sa më shumë të përdorësh produktet tila, aq më shumë traumë në thonjza i shkakton lëkurës. Dhe sidomos unë do t'i vija thekse moshave të reja të përdorin gjërat bazë, gjërat standard, do me thënë një larës të thjesht,
një hidratus të thjeshtë të lëkurës, madje sot farmaceutika është zhvilluar shumë hidratusit janë bashkë me mbrojtëse nga dielli. Dhe nuk ka nevojë të eksagjerohen me shumë produkte që nuk i mbaron numri i përdorimit, kështu që unë këtë do më thënë do vija theksin. Plus që është dhe reziku që në periudhën e verës janë këto dermatitet alergjike nga një krem që ti mund kesh vendosur, për shembull, rezatimi mund t'i japi një dermatit alergjik, që kryesisht ne i shikojmë në zonën e fytyrës, sepse është zona më e rafur, më ekspozuar nga dielli, ose këto që quhen ndryshe fotodermatozat, nga një produkt kozmetik, ty të fillon një po them një reaksion alergjik i lëkurës. Prandaj, të jenë sa më të kufizuar në përdorimin pa kriter dhe të produkteve dermokosmetike, pasaj produkte dermatologike që janë të nevojshme për të përdorur dhe të dhëna nga kuptohet nga mjeku dermatolog, ato do përdorën si pas këshillës që jep mjeku. Unë në qovë se kam edhe një gjithë të fundit, po, duhet të kenë kujdes individet në periudhën e verës të cilët kanë një smundje kutane ekzistuese. Do vija theksin të smundjet autoimune të lëkurës, që janë lupus eritematos, që të themi armikun kryesor ka djelin, kujdes ekspozimet në djel, dhe patologjit të tila, si psoriazi, dermatiti atopik i fëmive, aknet vulgaris të adoleshenve, janë patologji që me një ekspozim të kontroluar në djel, këtë periud përmirësohen. Të të rrëshë falenderojmë shumë. Falenderit. Do të kalojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të kemi edicionin e lajmeve të orës 8.